E kam sërish kolegen Keti Banushi. Keti, të përshëndes edhe njëherë, nuk dilemi dhe ta që mund përsielim në këto mende me gjithse komunikate policisë dhe mos përgjigja e pyetjeve dhe një farë mënyrë shqetësimeve tuaja për këtë operacion nga në zëvendës drejtori të policisë, nuk është se ka shumë detaje. Përshëndetje, Andi, në fakt menduam se do ishte sqarues ky njoftim që ka bërë ose konferenca që njoftoi policia e shtetit, por siç e pat dhe ju, në zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, i cili doli në konferencë, përveç se konfirmoi ato që kishim nxjerrë më herët, nuk dha ndonjë detaj tjetër, duke ju përmbajtur sekretet hetimor sipas tij. Por ajo që mund të themi është fakti që siç është një operacion që është bërë në bashkëpunim me Guardën e Financës dhe Prokurinë e Posaçme, është një operacion që është në zhvillim dhe kjo ndoshta është arsyeja që dhe policia e shtetit, por edhe Prokuria e Posaçme nuk kanë dhënë një detaje në saj për këtë operacion. Është arrestuar një ish drejtues policie, pra ndërkohë që nuk është në detyrë, ndërkohë që janë kapur dhe janë arrestuar pra dhe dy shtetas Ukrainas. Është një operacion si pas zëvën drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit që ka nisur në datën 14 dhe ka përfunduar ditën e djeshme, ndërkohë që janë sekuestruar sasi lëndë narkotike, por janë sekuestruar dhe sasi parash, ndërkohë që trafikantët kanë vënë flakon velerës për të në mënyrë që të diçnin sendet e falejuara të cilat kanë qënë në velerë në atë moment. Është një shkëmbim e lëndës narkotike, e cila bëhej, si që kemi raportuar dhe më herët, bëhej në det, pra dhe është një pjesë e një trafiku i cili të paktën nga informacionet që kam, nuk është hera e parë që ndodh, pra ka pasur edhe shkëmbime të mëparshme, ndërkohë që në këtë moment, pas informacioneve që kanë marrë policia e shtetit së bashku me Prokurinë e Posaçme, por dhe me Guardia di Financën, ka bërë të mundur t'i kapin në flagrancë, por deri tani numri i të arrestuarve është vetëm 6, ndërkohë që ka dhe persona të tjerë, të cilët janë ende për në kërkim, pasi është një operacion që është në zhvillim. Presim të marrin të tjera informacione, pra pasi policia e shtetit ishte shumë të paktën ishte shumë e kufizuar në dhënien e informacioneve, kjo për shkak të sekretit hetimor sipas tyre, pasi është operacion që është ende në zhvillim. Janë kontrolluar disa banesa, pra ka qenë kryesisht në zonën e Laçit dhe të Fushkuqes, të paktën kjo është ajo që kemi mundu të mësojmë, janë kontroluar shumë banesa dhe janë ende në proces duke u kontroluar pra dhe banesa të tjera, ndërkohë që janë duke u kërkuar dhe persona të tjerë të cilët kanë lidhje dhe ka informacione që kanë lidhje me këtë trafik ndërkombëtar të lëndës narkotike, këtë shkëmbim që bëhej në përmjet detit. Mirë Keti, faleminderit për detajet.